Me një takim që keni pasur në fundjavë me strukturat e Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës, ku nuk i keni kursyer as rezervat që keni ndaj kryebashkiakut Dritan Leli, do doja të dija zanafillën e kësaj pakënaqësie që keni ndaj kryebashkiakut, a ka të bëjë vetëm me refuzimin e ftesës për sa i përket pjesëmarrjes në zgjedhjet parlamentare si kandidat apo me punën si kryebashkiak apo një arsye tjetër? Dhe nëse lidhet me punën si kryetari i bashkisë, pse nuk keni shprehur më parë rezervat që keni pasur? Faleminderit. Nuk e di ku e pe se sa u kurseva apo sa u kurseva, sepse nuk e qenë e pranishme aty. Faleminderit gjithë.